Luhatja e temperaturave dhe fillimi i vitit shkollor janë dy faktorët që kanë ndikuar në shtimin e rasteve të fëmijëve të prekur nga virozat e stinës. Kjo ka bërë që shumë raste të paraqiten në pediatrinë e Fierit. Shefja e pediatrisë Artemona Yzeiri bën thirrje që prindrit të kenë kujdes me ushqimet dhe veshjet. Numri i fëmijëve që paraqiten në 24 orë në këtë pediatri i kalon në 100. Me rënien e temperaturave, shtuar numri i paraqitjeve në urgjencë në pediatrisë. Numri varion nga 70 deri më shumë se 100 raste në ditë. Shumica janë viroza të stinës. Masa që mund të marrin prindrit është të kujdesen në radhë parë për ushqyerjen e tyre, të jetë sa më korrekte tani që ka filluar shkolla, mos të drejtohen ushqimeve të gatshme. Ajo që më bën mua përshtypje këtu është mbi veshja që u bëhet fëmijëve. Sa janë ulur pak temperaturat, prindrit shtojnë disa veshje tek fëmijët, i veshin më shumë se ç'duhet. Sipas shefes së pediatrisë së Fierit, një problem që është i vjetër në këtë spital, por shumë i domosdoshëm për të zgjidhur, është mungesa e mjekëve pediatër të përgjithshëm. Aktualisht janë 6 mjek, gjë e cila e vështirëson punën për përballimin e situatës nga fluksi i krijuar.